never stress, why is the fun? We want peace and unity, so why a gun? So many cloudy days, we need more sun. A brighter day, at the end of the way. The sadness and sorrow, you got to let them go. When people say, no, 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 I really want to say, yeah, yeah, yeah. When you feel low, no, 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 wait for a better day. Day, day, day. When people say, no, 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 I really want to say, yeah, yeah, yeah. When you feel low, no, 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 wait for a better day. Day, day, day. Një mbroma Talkshow. Ky është emision që e zonë e lirë dhe është emisioni im me mi të antëm dhe i të AMC-s. Kjo është kompania më e madhe celulare në Shqipëri. Në këtë pënjë pjesë të parë të emisionit. Të gjithë ju që mbrini do momente gëzuar, me një Golden Eagle erotik. Life is short, my friends, so why we run? Golden Eagle, If you hurry too much, there is no fun. si energjike, The violence, people put down your gun. që unë greh të gjithëve. Faces shine like the sun. Me ne sonde në studio, është Sofi, asistentja ime Sofi, bukuroshe si gjithmonë. Të vishet me të zeza dhe zbukurohet me AMC. Me ne sonde në studio, DJ Cherry Man, tashmë interkontarizuar. Me ne sonde në studio, operatorët e TV Klan, hajde të mishën, edhe dhe rotu meje. Ish publiku, ish këno studio. Teknikët audio, video, pas kurizit tim, dhe ledjo. Hey, ky është momenti ledjo për gjithë ata që kanë humbur. Quhet the best of. Ja shikojmë. Liberation! Fanë se pa fund kanë arru sot, besoj i be, apo e rënë braba kurizit. Fanë se pa. Qërëndi, goza të mesisht të bukurat dhe shumë të mira. Qërëndi mes këtyre yjeve njeri u fluturon. Njeri u fluturon, bravo, esakt. Me qëra fjara, doktor, unë ju falenderoj jashtë që më në fund me erdhët në studio, por sigurisht që nuk mund të ripa ju pyetur, pse doktor duhet të prisim 10 vjetë takoheshim për studio bashkë? Keni bërë rrugë të dy. E vërtet është. Kjo është. Qani, ti u bërë më politik, unë u bëra u afrova drejt zonës lirë. Dhe prandaj u takuam. Big up! Big up! Doktor, unë thashë vete mos ju lija vetëm, thashë vete të mirja dhe miqë tuaj artistë të njohur. Nuk kishe të famshëm që ju ndjekin gjithandej në përmitingje. Thashë vete mos të rinjë vetëm bashkë të dy. Thashë, jashtëzakonisht. Mirë bëra, apo jo? Shumë mirë. Arman, se ju si bëm përshtypje se e keni çdo ditë.
Po mua vjen për herë të parë. Neve në fakt Jo, nuk jam për herë të parë, Çani. Jo, në studio. Mirë, po komunikimin e kemi konstant, djersa Gjithmonë. doli hajkeri që na prishi punë shumë. Është e vërtetë. Ajo, Është e vërtetë. ai na prishi punë. Unë i falenderoj jashtë për mesazhin, më dërgoni herë pas here në emision direkt, doktor. Ndihem shumë i privilegjuar. Jo vërtet. Ne sa ma shumë po e shohim, aq ma shumë pedojmë. Vërtet? Vërtet. Sigurisht që Sandri më tha Arjan duhet ta qerasësh doktorin sot, unë thash vetë një nga i gotë shampanjë thjesht ta provuar. Unë e di që ju nuk pini në orarin e punës, po as jashtë orarit. Thash vetë i gotë shampanjë për të ngëzuar, me që më vjen për herë të parë. A doktor, Sofi, Mersi. fillojmë nga doktori zemër. Doktor, para se t'i jap fjalën pak Ermadi, se kishte diçka për të thënë dhe ju do ju interesoj se nuk e dini, jam i bindur, se ju kur mbaroni ju fillojnë Një ka. intereson çfarë thotë Ermani. Vërtet? Po, para se filloj doktor, E ndjek me interes. më lejoni doktor që unë të ngrihem për një çast, se dua të testoj diçka, do të provoj diçka. Në kënaqësi. Nuk ju bezdisa po. As pak. Rojet tuaja nuk do më afrohen nëse janë vërdall. Nuk janë këtu. Dakor. Jemi ne. Ja. Le dion po shkoj pak te doktori, dua të provoj diçka le dion. Jo, është pa muzikë kjo DJ Qeri. Edhe këtu ka suspensu, mund të ketë muzikë. Një sekond, doktor. Nuk ka. Fal të fut pak duar. Një sekond. E Ledio? Ledio? S'pas ka antiplum, na ka vënë piktori, ej! Jo, vërtet. Ai nuk ka gënjur, po e ka fiksim. Ose Por është ata që kanë fiksim nuk gënjejnë. ose Kanë është i fiksim. bindur që ju e keni atë. Jo, e kanë fiksim. Ka fiksim. Fiksimi është fiksim, nuk është gënjeshtër. Është fiksim, Pra është gjitha legjend, doktor, atë s'do ta besojmë apo jo. është fiksim. Fiksim. Me qëra fjala, po sigurisht që ju tani, edhe nëse nuk ju shohim në ekran, ju shohim gjithkohë në Facebook, për së vërtetës. Jeni bërë një fan si Facebookut, doktor. Pse vendosët të hyni të Facebook vetëm disa muaj më parë? Për arsye të impenjimeve apo thatë në vete po ja vlen, atje kuptua që është një trendi në fakt që nuk duhet të Jo. neglizhuar. Do më thënë, e kam pas shumë të qartë forcën e jashtëzakonshme të komunikimit, sot është mjeti më i fuqishëm i komunikimit. Interaktiv. Interaktiv. Kjo Më i është interesante. fuqishëm, Më i fuqishëm. Do më thënë, dhe ka studime që faktojnë se numri miqve, Aha, numri i atyre me cilët komunikon, sigurisht. ka një efekt jashtëzakonisht pozitiv, Ja po shoh disa nga pamjet tuaja në Facebook, doktor. ka një efekt shumë pozitiv mbi performancën, mbi njohuritë dhe në tërësi. Do me thënë, po ta rrit nivelet. Normalisht pa Facebook, komunikimi është shumë i reduktur. Mendohet se komunikohet? Jo. Komunikimi është mjaft i thjeshtuar, ka një studim, një libër, Connected, të Harvardit, i cili dëshmon, e kanë studiuar atë, edhe dëshmon se numri i miqve me të cilët komunikon për njeriu Në Facebook? pa Facebook, jo, pa Facebook Është shumë i vogël. i vogël fare. Po sigurisht. Bravo. E doktor, me Dhe qëra kjo fjala. është një defekt. Facebooku e shumëfishon në progresion geometrik, është një avantazh i jashtëzakonshëm. Tani, pse unë me vonesë? Se do të thënë që keni hyrë pak më E vërtet vonesë. ajo, e vërtet. Së pari, dy arsye. SMS-ja, e cila është një mënyrë komunikimi shumë e lodhshme. Por i qëndroj plotësisht, sepse është më kost ultja, më me çmim të ulët për qytetarin. SMS-i. Po. Zëmos tani që janë bërë shumë licenca për vërtetë. Së dyti, Shumë kanë rënë shumë. së dyti. Për Facebookun do gjeja momentin. Dhe e gje, se shko, right time është right time. Çdo më Dhe thënë gjeta doktor se kohë. ju e dini që uzi anglisht. Gjeta koha e Koha e duhur. duhur, koha e duhur, Koha e duhur. Unë gjeta ditën e rinis. Ti ishte data? Ishte data 8 dhjetor. A dakord. A te ditorin 8 dhjetor. e vitit që kaloi. E viti që kaloi. Bukur. Dhe vendosët që të bëni këto lidhje. Qëllova në she. Bukur shumë. Ishte dita më e përshtatshme. E tani këto momente doktor që e mbani mend sa janë frencat tuaj në Facebook? Janë mbi 560.000. Ja 560.000. Kanë kaluar. Bukur.
Doktor, me qëra fjala, ka ndonjë gjë që ju pëlqen në veçanti në Facebook, do gjë që vërtet e keni shumë qef? Një detaj, një gjë që çfarë ju mbetet nga Facebook, përveç komunikimit? Sigurisht që është një... Jo, më duhet një detaj Facebookut të gjithë. Jo, detaj, është një univers mendimesh. Është i jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Është një univers mendimesh, një univers pikpamjesh, një univers propozimesh, një univers vrejtjesh, kritikash, është i pa, nuk ka të krahasuar me asgjë tjetër. Duhet i besojnë, doktor, mos është virtuale gjitha kjo? Jo, nuk do t'i besojnë. Shiko, bota është, sot virtualiteti është pjesë e realitetit. Është dimension i ri i reales. Ne e quajmë virtuale, po faktikisht është dimensioni më i fuqishëm, ose po bëhet në dimensionit më të fuqishme të reales. Interesante shumë. Ndërkohë që ju keni vazhdoni të keni qef SMS-et, kuptimin janë të lodhshme, po i përgjigjeni pafundese. Jam kurios të di nga SMS-i që ju çojnë në dynjaja, doktor, se janë shumë që ju çojnë. Më thoni një SMS që ju ka mbetë në mendje, doktor? Dhe që ju ka bërë përqeshur të paktën, ose ku diun, ju ka gëzuar, ju ka... Më ka gëzuar shumë një SMS që më erdhi nga Mallakastra në një përmbytje ku një pensionist tha, unë do të çoj pensionin tim në ndihmë të atyre burrave. Vërtet? Absolutisht. Bravo. Më ka gëzuar jashtë mase një WhatsApp, e cila më erdhi nga Bleranda Neziri, studente kosovare në Texas, e cila kishte ardhur për të festuar 100 vjetorin në Vlorë. Dhe Bleranda bënte një prozë poetike për 100 vjetorin. Kaq të bukur Çani, sa që unë e vendosa në Facebook atë... Ja u çoj me mesazh? Ajo ma çoj me WhatsApp. Me WhatsApp, dakor. WhatsApp, Çani. WhatsApp është... Unë kam Viber. Po Viber nuk jam WhatsApp. WhatsApp është shumë mirë. Dakor. Jo, dhe Viber është shumë mirë. Viber, por tash... Po thonë që në WhatsApp të përgjojnë, doktor, në Viber nuk përgjojnë. S'ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Unë jam i hapur për çdo, për të gjithë, unë jam publik. Dakor. Doktor, a ju vjen keq? Doktor, ju vjen keq që në fëmirin tuaj, në rinin tuaj, ju nuk i kishit këto gjëra? I vjen keq që i zbuloni tani? Kur e mendon? Çani, në fëmirin time, kisha ato që ishte koha. E di pra. Dhe... A di pse ju pyes? Po. Dhe se kam lexuar në fakt, dhe dua ta komplimentoj atë djalin e vogël, së bashku me Leonardin që ka bërë një libër Papa Fingo, që ose e mbani mend. Po. Atë ka parë një rrëfim brillant tuaj, më ka pëlqyer shumë. Keni thënë gjëra që keni thënë në asnjë vend. Dhe unë në fakt nuk e di sa është lexuar libri, po më bëri përshtypje tash vetë do marr sa gjëra më maç, t'ja rindërtoj doktorit se kishte thënë sa gjëra perla, sigurisht unë ta zbardh gjithsesi, ishte pafund, libri ishte treg, ë. Libri quhet që mos gaboj Papa Fingo, doktor. E mbani mend? Po. A djalin e vogël që ju erdhi. Po. Ju thoni për shumë doktorit ai libër, ju thoni kur isha fëmijë ndoroja të bëhesha kritik letrar ose filozof. Pastaj thoni unë kam qenë i apasionuar Paskalit, thoni ju. Shumë. Nuk kam qenë njeri që kam luajtur shumë me shokët e mi. Është shumë e vërtetë të gjitha. Do më thënë, unë kam mësuar të lexoj 5 vjeç. 5 vjeç. Në atë kohë nuk ishte gjë. Sigurisht. E ke parasysh që një vend, që një zonë që nuk kishte televizor, e vetme ishte radio, dhe radio ishte publike, dhe jo një radio në përshpia më vonë, dhe motra ime, mu më mësoj të... Motra e madhe? Një motra, ka më shumë madhe se unë. Më mësoj nga një dashurit pa kufishme ndaj meje, dhe me një përkushtim total absolut, ajo më mësoj mu të lexoj dhe të shkruaj. Leximi ishte një krenari, sepse arrita të mësoj të lexoj 5 vjeç, lexoja më sillin libra, më ato libra fëmijësh ato që gjileshin, dhe fillova, gradualisht fillova të shkruaj, e kam treguar 100 herë këtë gjë, e pash që i kisha jo me zemra ato shkrimi edhe lash, u betova të mos shkruaj. Pastaj, me qenë se dështova... E di shtoni, që se më leoni të citoj. Ju thoni në një moment vendosa të mos shkruaj asnjëherë vjersha, sepse thash, pse të bëhem unë një shkrimtar apo poet mediokër? Po, prit. Dhe mbeta jashtëzakonisht të ndrimtar, thoni ju, se një ditë do të bëhesha një kritik letrar i vlerësuar, do të bëhesha filozof, gjë që nuk ndodhi kur, thoni ju. Jo, s'u bër asnjëherë. Sepse, pra vazhdoj. Unë vazhdova një shkollë të mesme mjekësore, dhe kjo ishte një pengesë shumë serioze që të ndiqja letrat. Dhe kishit me qef mjekësinë kur e filluat atëherë jo? Jo. Ju detyruan prindit i thanë mënyra? Jo, prindit nuk me detyruan, rrethana krejtësisht tjera. Po them detyruan i thanë më mirë doktor se këtë arthmen e Jo, nuk ishte, ishte një rrethanat ishin tilla. Shkolla mesme mjekësore, sepse
disa variante që mu dhanë përpara u dogjen. Dhe më mbeti kjo mundësi mua. Në atë kohë nuk kishte shkollë të mesme në Barancuri, kishte me vështërsi mund të shkoje në Shkodër, në gjimnaz, në konvikt, por në ca kushte veçantë. Pra, me një fjalë, ishte i vetmi variant që mbeti për mua. Dhe unë ndoqa fakultetin, ndoqa shkollën e mesme mjekësore. Kjo, dhe gjithnjë lexoja, gjithnjë një ditë se unë do mund të kaloj në fakultetin letërsisë dhe letrave. Por nuk ndodhi asnjëherë. Nuk ndodhi kur. Dhe gjerë në vit tret, unë shumë i lidhur, jashtëzakonisht i lidhur çani me letrat dhe me letërsi, por nga viti tret e pash që kjo ishte një ëndër që s'mund të realizoj, dhe pastaj një spostim drejt mjekësisë, me e cila u lidha me një pasion shumë të madh pastaj, them të vërtetë. Gjë që pastaj publiku e njeh pak a shumë, sepse jeni një kardiolog i njohur. Ajo që më bëri përshtypje doktor që merri vërtet keqe, dikush ishte. Në një moment saktuar ku thotë Ermal, se tani ky brez po na dëgjon brezi juaj këto, nuk i din këto gjëra, po në atë kohë ishte një tmerr. Doktori thotë nuk ishte në atë kohë ku ishte fëmijë, nuk ishte as pube, pra as klube, as disko, nuk ekzistonin, thoni doktor. Në fillim ishte topi me lecka dhe më pas topi real. Absolutisht. Edhe top me lecka. Pa diskutim, ose këpurdhësh. Ose në këpurdha. Ose me këpurdha. Këpurdha të mëdhaja që gjindeshin. Dhe kur shifni tani Nipri dhe mbesat tuaj, jeni të lumtur apo jo? Jeni i lumtur kur shifni Nipri dhe mbesat tuaj që s'kan më top me leckave që kanë. Tani, tek një gjoja sotun, Nipi 3 vjeçar që i thoshte Lilit, nuk ka internet aty. E shikon? E të mere. Doktor, po flisim pak për fëmirin tuaj, për pasionet tuaja të fëmiris, për muzikën, për Facebookun, për SMS-et, për gjithçka. Para se të flasim pak për fushatën, doktor, më thoni 2 fjalë, nuk do ju lot shumë, sepse e di që keni impenjime, i keni thënë këto gjëra para, do i thoni nesër dhe pas nesër, deri dielën tjetër, të premten tjetër. Më thoni edhe gjë tjetër, doktor. Ajo që më bëri përshtypje është se në rrëfimin tuaj që keni bërë te Papa Fingo, më bëri përshtypje flisi për guximin. Për guximin dhe ju thoni, doktor, thashë vetë doja them të gjë sepse më shënjoj. Ju thoni, ja një sekond ta gjej se e kam këtu. Bile i rekomandoni të rinjve sotëm që nëse ka një gjë që duhet të mos ndruhen për ta bërë është të guxojnë. Të guxojnë. Sepse ju këtë e keni bërë vetë? Sepse e kam bërë vetë në një kompleks rrethanash, por nuk ka sekret, nuk ka sukses pa guxim. Fitojnë ata që guxojnë. Dhe është themelore të guxosh. Pastaj më mbrapa. Asnjëri nuk do të pranoj të mposhtet nga ndrojtja dhe frika. Kjo nuk përjashton kujdesin. Por guximi është themeli i asaj që ti mund të arrish dhe duhet të arrish. Dhe kjo është e vërtet. Unë të shpjegoj një moment. Nga jeta juaj politike tani? Jo, jeta ime back to prap tropoj. Imagjinoti një fëmijë i cili në Alpe mund t'i takonte të bënte 2 orë rrugë vetëm. Dhe ai nuk kishte alternativë tjetër veç se të guxonte. Dhe duhet të guxonte. Sepse rreziqet, do të thënë, përmendeshin, por nëse zguxoje nuk udhtoje. Ose ju thoni për shkakun në rrëfimin tuaj që kur po dilet të ikje pak larg nga shtëpia juaj në fshatin që ishit kishte ujqër. Është vërtet? Ujqër kishte ujqër. Flitej se kishte dhe ari, s'kisha parë ndonjëherë. Jo. Absolutisht po, por s'kisha pas njëherë. Ishte një pyll i madh. Nuk kisha parë ari. Dhe ju futeshit në pyll vetëm jo? Futesha, s'kisha alternativë. Ajo ishte një botë shumë interesante. Ju që keni pasion psikologjinë, doktor. Po. A është kjo një nga arsyet e arritjes tuaj deri më sot? Fakti që rritur në ata ambient, po themi një ambient të frikshëm thoni ju apo jo, me ujqër, me arij, me do me thënë, një ambient me rreziqe. Me rreziqe pra. Ose me rreziqe të presupozuara. Po pra. Të presupozuara. Në këtë kontekst pa diskutim, që ajo ka qenë le të themi, një trajnim për mua, në fëminin time,
sepse unë shkoja në shkollë, ta them, po t'jap një shembull. Shkonim në shkollë, shkolla dimrit, ajo do ishte të pakte një orë gjysmë se bora jo e vogël, bora e madhe. Me këmbë. Me këmbë. Ideja se gjatë rrugës mund ta dilin ujqrit ishte permanente. Ujqrit nuk nga dole ndonjëherë. Por ama, Edhe kjo është e çuditshme si ka dalë asnjëherë. por ama ajo ishte permanente si një ide që mund ta dilin. Ose në Alpe, për shembull. Alpet janë shumë interesante. Alpet kanë periudha mjergull shumë të dëmtë. Të tmerrshme, po. Po, dhe e vërteta është që mund të humbasësh rrugën. Realisht, domethënë, Sa vjeç ishit ju atëherë? 6 vjeç, 7 vjeç, 8 vjeç. Nuk është se ikni vetëm në shkollë, kishte kalamaj tjera apo jo? Ishte me fëmijë tjerë. Shkoni me kalamaj, po problemi ishte se mund t'ishe ti më i madhi. Dakord. Edhe kur ishe ti më i madhi, ti do ishe zëmërdhënësi. Sigurisht. Kështu që, pra me një fjalë, nuk është se ishte një rrugë terror, por të gjitha këto së bashku kërkonin që ti kishe guxim. Ose të dilje për shembull Alpeve, mjergull shumë e dendur, mund ta humbisje rrugën. Realisht mund ta humbisje edhe mirë drejtim tjetër. Dhe ti duhet ishe jashtëzakonisht i kujdesshëm, se po ta humbisje rrugën, mund të përfundoje në zona gremine. Primo doktor, me që ju keni thënë fakt, e ke thënë edhe vetë tjetër që ju keni pas pasion kalin apo jo? Shumë, Kaleronit shumë. shumë. Pyetja ime është e thjeshtë fakt doktor. Po. Se Ju besoj keni rënë ndonjë nga kali apo jo? Nuk është s'keni rënë asnjëherë. disa herë, Vërtet? absolutisht, Po jeni vrarë? thye brit. Po çan. Edhe nuk jeni në asnjëherë kalin, prapë keni rihipur. Ja i kam rihipur pa diskutim. Po si ka Se mundsi? edhe kalin, po kishim edhe livallet. Kishte livadet. Edhe livallet vrapi kalit. Po kur Sa thoni vrapi kali kalit. doktor ishin kuaj tuaj, kuajt e familjes tuaj. apo? Familjes. Dakor. Po si ka mundsi pse lejoj atëre të mbani të kishin shtëpi, të kishin kuaj, lejoj. Lejoj. Në kohën e Lejoj. lejoj. Kali gjerë vonë, pastaj. Pastaj e hoqën. Por në fëmijë, po. Kali ishte mjeti me Po kur e keni lënë për shembull atë sport? Si e braktisët atë fundimisht? sport, ka marrë në Tiranë, pastaj edhe kaq, shkolla. E pa mundur më. E pa mundur. Por gara bënim. Gara bënit. Po bënim gara. Edhe pa shal. Kryesisht pa shal. Po, fare. Tartar. Pashalë. Pa shal, se me shal sajlin. Nuk e linë të prindrit. Jo, i gjanim në Lëndina, i gjanim në Livadhe. Me të doktor, le ta themi sonte këtu për herë të parë, Po. që gjithë legjenda urbane që është hapur që ju kur jepni kalit nuk zbrisni asnjëherë, nuk është e vërtetë, ju keni rrezuar disa herë nga kali apo jo. Le ta I themi. kam hyrë prap. Doktor, unë kam përgatit një pyetësor. Vazhdo. Jemi mirë apo jo jemi? Plotësisht dakord. Ermal? Intervista quhet Zonë e Lirë. Doktor, siç na takon të respektojmë traditën e këtyre pyetësorëve, përgjigjet tuaja duhet të jenë rrethësisht të shkurtra, doktor. Dakord. Do më respektoni? Plotësisht. Falenderoj shumë. Doktor, a ndiqni emisionin Zonë e Lirë, po ose jo? E ndjek rregullisht. Faleminderit, doktor. Doktor, a shihni televizion në përgjithësi, thonë se shqiptarët shohin mesatarisht televizion sa perëndimorët 3 deri në 5 orë në ditë. Nuk kam 3 deri në 5 orë, por shoh sa kam kohë. Bukur. Doktor, a i lexoni gjithë gazetat e ditës? Ju hedh një sy të gjithë gazetave të ditës dhe ndalem në shkrimet që më duken më me interes. Cilët gazetar lexoni më shumë? Nuk kam një, them, të vërtetën që... S'keni ndonjë të preferuar? Jo, nuk kam një gazetar të preferuar, por lexoj sipas tematikës, gjërat që më interesojnë në çdo gazetë pas një lloj. Doktor, po mediat e huaj i lexoni në mëngjes? Lexoj Herald Tribune dhe kur kam mundësi lexoj Le Monde. Le Monde. Na iPadin tuaj? Na iPadin tim. Sigurisht. Doktor, në sa gjuhë kuptoni dhe lexoni? Frëngjishten e di. Në frëngjisht e di se ju kam dëgjuar vetë. Në anglisht gjithashtu, po tjetër? Anglisht, frëngjisht, italisht, rusisht. Anglisht, frëngjisht, italisht dhe rusisht. Dhe rusisht. Dhe rusisht. Doktor, në përgjithësi ju keni deklaruar, unë nuk shkruaj kujtime, por jam kurioz ta di, a mbani shënime se ku i dihet mund të hyjë në punë një ditë? Asnjëherë. Asnjëherë? Jo. Si mendoni, politikanët dhe kryeministri që ju jeni, vepron sipas një skeme të arsyeshme apo shpesh janë rrethana të pakontrollueshme prej tij, ato që e drejtojnë në jetën në punën e tij të përditshme? Rregulli, ai vepron mbi bazën e një projekti që ka gjithnjë përpara. Por
në mënyrën më të pashmangshme, ai në periudha të tëra drejtohet. Drejtohet. Ky është rregulli, ligji. Doktor, cili është personazhi publik shqiptar që vlerësoni më shumë në shekullin e fundit dhe pse? Shkurtimisht. Hasan Prishtina. Pse? Hasan Prishtina. Është, domethënë, një lloj Robespierri. Një lloj Robespierri. Dakor. Doktor, po burra shtetit të huaj, cilët do veçonet që kanë lënë gjurmë në ndërgjegjën tuaj? Burrat shtetit të huaj që kanë lënë gjurmë në memorien time janë Winston Churchill, Ronald Reagan, Maggie Thatcher. Edhe Thatcherin. Këta tre. Dakor. Doktor, ju ndodh që pas punëve të ditës të shkëputeni për disa momente dhe të merrni krejtësisht me pasionet tuaja private? Çdo ditë. Vërtet? Absolutisht. Çdo ditë. Arjan, ai që ka ditën e gjatë ka privilegje? E tani në fushat? Absolutisht. Më thoni ju lutem, sikur të dilnit pa pritur, fshehur azi, se ju s'mund dilni dot kështu tani. Shohi gjithë dynjaja, sepse protokolli e ndalon. Po sikur dilnit i fshehur një pasdite në Tiranë, doktor, jam shumë kurioz ta di, cilën kafe do frekuentonit? Në Prez. Pse në Prez? Më pëlqen shumë pamja aty. Cili do ishte restoranti juaj i preferuar? Sigur dilit një pasdite ose një drek fshehur azi, i fshehur për Tiranë që mos i shte njëri. Si kur dilja, problemi im është ky që kaq shumë nuk i njoh restorante. E di. Sepse unë nuk jam hedonist. E di. Por natyrisht pëlqej shumë kuzhinën kineze dhe kuzhinën franceze. Edhe franceze. Dakor. Më thoni ju lutem, përveç letërsisë që keni pasion, dhe jo vetëm letërsinë, a ju del koha të lexoni her pas here fe, pra religjion dhe shkencë? Lexoj filozofi. Lexoj filozofi, por filozofia, siç e dihet, është shumë e lidhur me fenë. Sigurisht. Sepse filozofët janë marrë në tërësi me Krishtin më shumë se me cilin do tjetër, janë marrë me Muhamedit më shumë se me cilin do tjetër, dhe unë lexoj jo pak filozofi. Doktor, më thoni gjë, lutem, cili është me qira fjala piktori më i shquar shqiptar sipas jush? Ibrahim Kodra. Ibrahim Kodra? Po. Vërtet? Pa diskutim. Dakor. Piktura që ju pëlqen më shumë? Shqipëria fantastike e ti. E ti? Po. Dakor. Doktor, ju kam dëgjuar që përmendni shpesh Zotin. A besoni vërtet Zotin, doktor, apo respektoni më shumë besimin e tjerëve kur flisni? Edhe respektoj dhe besoj. Besoni vërtet? Unë, po. Besoj. Unë jam në... Ja me qira fjala për shumë, doktor, ju besojnë në jetë të përtejme, apo jo? Unë besoj Zotin, pastaj në jetë e përtejme e këtejme është jetë e përtejme. Dakor. Doktor, miqtë e vjetër, i takoni apo ata rezervohen për të mos dashur që t'ju shqetësojnë? Unë nuk di nëse rezervohen, por unë i takoj. Unë i takoj. I takoni? Pa diskutim. Doktor, si ishte mundur që... Kam dashur të bëj gjithmonë këtë pyetje. Se më ka bërë përshtypje, nuk e di përgjigjen, sinqerisht, nuk e mendoj dot. Si ishte mundur, doktor, që kur nga ju, së mos në jetën tuaj politike po flasë, publike, ndahen miq politik, largohen, të pakënaqur, ju nuk flisni asnjëherë, dhe sa pasaj kur ata ose një pjesë e tyre kthehen përsëri, ju i pranoni në gjirin tuaj, po prap nuk flisni. Ç'është ky kod, doktor? Ka bërë shumë përshtypje. Ky kod bazohet në një fakt. Së pari, me një bashkëpunëtor, në qoftë se ti merresh me anë negative, ti s'do kesh bashkëpunëtor kurrë. Kushti më themelor është që ti të operosh me anë e tyre pozitive. Përndryshe, ike. Së dyti, në këtë rafsh, në anën ti pozitive, çdo njeri ka një investim. Ka investim në ti. Largohet prej ti, bën gabim në vetë. Unë nuk largoj njeri. Largohen, shkelmojnë mbi investimin. Kthehen, i rikthehen investimin që kanë bërë. Po pse s'flisni ju? Po nuk flasë sepse nuk e para njëherë njeriu do të merret sa më pak me negativitete. Në princip, energjia është masë. Energjia është ajo që është. I dhe drejtim negativ, rrinë dhe merresh me negativitete. I dhe drejtim pozitiv, ndërton më shumë pozitivitet. Kjo është. E dyta, në një botë të lirë, secili ka drejt marrë vendimet e veta. Sigurisht. Por, në qoftë se mendon se
pse iku s'ka drejt të kthehet, kjo nuk qëndron. Jo, nuk qëndron. Ai ka investimin e tij. Doktor, më thoni ju lutem, çfarë mbetet akoma veriore te ju? Çfarë mbetet te Çfarë mbetet veriore pra, qenia juaj nga veriu? Se thua, çfarë është te ju veriore akoma? Unë çani vetëm nga veriu jam, unë nuk ka. Do të thënë, pa diskutim që mbeten jo pak gjërat karakterit tim, por le të zbërthejmë veriun vetëm në një segment. Vetëm një segment. Në rast se shkojmë tek ditët e mia, universiteti i parë i njeriut është mosha 3 vjeçare. Po, dhe pak më tutje. Në atë familje, ti ndigjon të flitet me të njëjtin respekt si për Gjirokastrën, ashtu dhe për Prishtinën, ashtu dhe për Shkodrën, ashtu dhe për Kuksin dhe me radhë. Në këtë kontekst, sensi advetar e bën atë që t'jetë tërësisht i përkushtuar ndaj vendit. Çfarë ka mbetur te ju nga kardiologu i apasionuar dhe i njohur i viteve 80? Zemra dhimbsur. Doktor, cila ka qenë detyra juaj më e vështirë, ajo e presidentit, e kryetarit të opozitës apo e kryeministrit? Fillimi i presidentit ka qenë shumë i vështirë. Vështirë. Ishte e kemi filluar nga zero. Nga zero. Tablo rasa. Pa eksperiencë, pa problem. Zero eksperiencë. E qartë, pra presidentit. Për presidentit. Doktor, a pendoni se keni bërë një gjë që nuk duhet ta kishit bërë? Çdo ditë. Çdo ditë. Pa I madh. diskutim. Bravo, e saktë. Doktor, a besoni se keni fat në jetë dhe se ky fat duhet ju prij për të qenë i suksesshëm, apo ju nuk besoni te fati, por vetëm te puna dhe ambicia juaj? Jo, fati është i rëndësishëm. Vërtet? Absolutisht. Ju jeni njeri me fat, doktor, apo jo? Pa diskutim. Me shumë fat. Jo me fat. Jo me fat. Me shumë fat. Me shumë fat. Me shumë fat. Me shumë fat. Dhe tani fjala e fundit është, kjo duhet t'ju falenderoj ju. Për zonën e lirë, pse? Zona e lirë është faktikisht ti ke arritur që të organizosh këtu emisionin më poliedrik të vendit. Poliedrik, doktor, për ta se kuptojnë, do thot? Jo, poliedrik, do me thënë. Këtu në këto stola ku po rrim, janë ullur personazhe, personalitete, personazhe, nga më të ndryshmet dhe më të shumt se në çdo studio tjetër gjersot. Dhe kjo është punta jote. Dhe unë ndjek, dhe një nga arsyet që unë ndjek për diversitetin e jashtëzakonshëm që zona e lirë ofron për shikuesin. Së për kompliment bëre? Jo, thash ti vërtet. Bada unë të falenderoj jashtë masë. Jo, unë thash ti bëre vërtet. vërtet shumë qepë. Shumë falenderoj. Sepse shtu duhet të jetë zona e lirë. Një zonë e lirë... Dhe tani, doktor, fjala e fundit kësaj qefun që ju të më thoshit para se të ignit, është ajo që më thatë në fillim, po që shumë nga njerëzit që mbritën pas fillimit, nuk e kanë dëgjuar. Dhe që do të përsërisim sigur ta thoshim për herë të parë. Po, Doktor, pse duhet takoheshim me bashkë në të studio pas 10 vjetësh, doktor? Ka 10 vjetë zonë e lirë. jo, kemi ecë drejt njëri tjetrit, Po? kemi ecë drejt njëri tjetrit, dhe më në fund, ja ku jemi. Ball për ball. Jo, prit. Jo, prit sepse një moment, tha diçka, akoma dhe më interesant në fillim. Po. Më the, Arjan, ti u afrove nga politika, unë u afrova te ty. Po ti bërë, po gara presidenciale u bë këtu, Arjan. E mbantën? Asa i matë fjallë. Falenderoj që falenderoj. Gara presidenciale u zhvillu këtu. Unë i falenderoj që më referonit gjithkohën e për darje tuaja publike. Se nuk pata rastin t'ja Kështu që ti ecë drejt politikës, unë drejt edhe ju uroj shumë sukses. Me duat rogidje dhe muzikë të dojë.